për të kthyer te pyetja juaj këtu. Do të thënë policin ndjeun e pash edhe të pa, do të thënë në momentin e parë la 2 orë protestën. Bëri një njoftim një ditë përpara, ne morëm njoftim për protestën, por shkelja, por zënia e rrugës është vepër penale. Okej, vepër penale është. Pse e le që në orën 5? Pastaj la deri në orën 7. Në 7 në Tiranë dhe në Elbasan filluan përplasjet. Nëse shumë din Elbasan, unë e pash në zotitin, Ali Zoti e pash në ekranet e televizionit. Rreth rrotullimin Bradasheshit kishte kulmin e tensionit. Jo, po pa pritur, pa pritur mbas 2 ore protest. Këta kishin lajmëruar në orën 8, PD-ja kishte lajmëruar në orën 8 dhe i thoshin në orën 8 ne do largohemi. Do lirojmë rrugën, siç kemi ndënjur 2 orë, do rim 3 orë siç kemi lajmëruar do ikim. Ata u futën me një lëvizje të pakuptimt. Si duket aty erdhi urdhri, i pa kuptim. Zoti Zoti kishte ndonjë motivacion për përplasjen që pam në ekranet tona televizive. Dhe pastaj në Tiranë mutroj pa pritur. Pra një polici kaotike dhe pa fare që duhet të udhëheqet nga ligji. Dakor, kam përshtypjen që këta duan prodhën lajme. Është janë këta? Ja, pa pushteti, pra pushteti. Është ky shqetësimi i Shqipërisë që do shkojnë 16 deputetë së pakçarsh. Është ky shqetësimi i vendit që kam kapur krimi që është i ka ikur gjysma popullsisë. Ja, besoj që Shqipëria prodhon mjaftueshëm lajme nga rreshtat e politikës për të çuar deputetët në spak thjesht për prodhuar lajme. Zonj, ky nuk është shqetësimi i shoqërisë. Nuk është problem shoqëror që të shkojnë marrësh njerëz që kanë zënë rrugë. Që nuk është zënë rrugë njerëz se është njoftuar një protest. Zënë rrugë është se ti u çmën dhe fikë ligji këtë nuk kupton. U çmën dikush, fikë makinën, bllokoi rrugën. Kjo është një protest e një force politike që e ka tes saj politike. E njoftuar për atë, praktikisht konform ligjit. Nuk mund të merremi me këtë, kjo nuk ka të bëjë me ju, po them si koncept. Ora, problemi për mua, duhet protestojmë në Shqipëri apo jo? Ka nevojë kjo popullsi të protestojmë? Duhet kjo shoqëri dhe gjithë media, gjithë njerëzit merren me problemet e drogës në Shqipëri, me krimin e organizuar? Ka ministrat brendshëm, kanë fritë përmendin grupet e bandëve. Në Meksikë, në Kolumbi, në kudo vend të botës, ministri, kryeministri del, që janë vendet karteleve të botës, del dhe i përmend me emra ata. Unë dija u thash atyre të Elbasanit 300 gjithë kthenin kokën, kishin frikë përmendin banditët, që Elbasani ishin narko qytet. Kanë frikë. Çish kjo tash kjo është, ç'të them unë, kjo është marrëzi që ndodhet në Shqipëri. Zoti, kuptoj që po më jeni ngrihen në formë retorike, po nuk ka logjikë politike. Nëse ka koleg tuaj deputet protestues që ata shohin me protestat tuaja, që edhe stepën dhe realisht mund të pyesin pse duhet protestojmë ne? Pse duhet riskohemi? Pse duhet përballemi me procedime penale? Pse duhet të themë me Hoxhën në Shqipëri, le të themë dhe mallën dhe mos protestojmë? Dhe të themi që dikur në komunizëm dhe në Korea e Veriut, po çfarë shpyesh, thonë, nuk ka varfëri, të gjithë janë të lumtur, të gjithë jemi me rrugë të lira. Po që kuptim nga kjo, në atërës që duham demokracin, nëse intimidojmë njerëzit, nëse intimidojmë shëqërin, që njerëzit të thonë, të shprejnë mblefin e tyre, të bëjnë, e kam thënë gjithmonë, jo, po kjo është tezë politike në konceptet e demokracis, në filozofin politike që më mirë një demokracie shëmtuar, se që një autokracie bukur. Që janë këto, për nuk është kjo problemi Shqipërisë, nuk vuan Shqipëria se zumë 5 veta, 10 veta rrugën për një orë, për 20 orë. Nuk është ky problemi i Shqipërisë. Shqipëria ka probleme themelore. Shqipëria është një vend i krimit të organizuar, u vran 3 veta në Shkodër sot. Ku është policia shtetit? Policia po. Ku është kjo çpunkje dimi se njerëz që protestojnë, kërkojnë drejtat e tyre, qofshin edhe gabimin e tyre. Lëreni këtë popull të marrë frymë, pra po e them, bëj e bëj. Thirë ç'është kjo në diktaturën e pa 50 vjet nuk i pa hajrin. Një qeveri që ka vetëm qef burgun. E pa 50 vjet shqiptarët burgun, nuk i pa gjë hajrin. Doli në Shqipëri më e keqe. Doli se vini nga Kosova, kur erdhën dhe shqiptarët e Kosovës u habitën se ishte Shqipëria si Afrika. U të merruan nga rrugët e Shqipërisë, nga varfëria e Shqipërisë, pa shqiptarët që hypshin anijeve që nuk i prodhonte dot as Hollywoodi me montazhe. Këtë duam të çojmë ne. Ç'është kjo? Kjo s'është më bisedë, do ta bëjnë. Jo, juve ju ngacmoj se jeni gazetarë, po do ta bëjnë për spinim politik që thon, këta deputetët shkojnë në spak. Ç'ky është lajm fare? Kjo është një banalitet, kjo është një marrëzi që duan të çmendin këtë shoqëri. Nuk edhe një herë personalisht kam vendosur dhe kam zgjedhur të jem opozitar dhe do jem opozitar ndaj të gjithë pisave maskareve që ka ky vend, me vendimet e mia, me konceptet e mia, mua këto as nuk më shqetësojnë fare, po mua më vjen keq sepse njerëzit besonin dhe s'besoj që ky institucioni do pranoj këto marrëzira. E keni fjalën për spak në të. Po jo, nuk besoj sepse unë për vetë kam pasur që në fillim dyshim me këtë institucion. Po dhe ata që e besojnë, po filloi të merret me këtë gjëra, pastaj ky humb në sytë e mi komplet totalisht kredibilitetin tonë. Komplet fare. S'ka më, nuk është bisedë politike. Le ta shohim megjithëse krahasimisht me provat që ka kjo duket banale, zoti Laza. Banale komplet. Shiko, Albania nga arsyet sepse njoftohet policia
ose merret në Shqipëri nuk merret me lej, thjesht njoftohet. Njoftohet rasti protestës. Rasti protestës është pikërisht që institucionet dhe organet përkatëse të marrin vendimet e duhura. Jo vetëm kaq, po dhe qytetarët të bëhen të ditur që në orën të kaq me kaq kjo rrugë është e bllokuar. Dhe institucionet devion, policia devion trafikun, merr masat e caktuara ndaj lajmërohet protestë. Gjithë botën, se po ashtu nuk lajmëroje fare, dilin atje dhe të gjithë ishën të pa informuar se çfarë po ndodh këtu. Këtu pastaj fillon dhe një diskutim tjetër. Po nuk është ky rasti, nuk është ky rasti pra, po për të ndiskutuar probleme si këto. Nuk është ky rasti, nuk është ky rasti fare, nuk ka lidhje, shikoj. Atëherë pse ndodh? Pse duhet të jetë disproporcional aksioni edhe vendimarrje kur flasim sidomos për deputetë dhe protestues? Unë mendoj që qeveria dhe pushteti do që ta kriminalizojë aksionin opozitar. Në kuptimin ta kriminalizoj në kuptimin e veprave ose të ndjekjeve duke i quar ndjekje penalisht e tjera me radhë. Mos realisht banalizohet diskutimi sepse kriminalizoj kreditimi mangët në këtë rast për policinë. Ndoshta ta kriminalizoj është fjalë e rënd, po derisa e kanë quar për ndjekje penale, po them ta delegjitimoj, pra, ta delegjitimoj. Si po të dolim. Ta nxjerrë si një aksion opozitar të jashtëligjshëm, po them, ja, si çdo aksion që po bëj. Jep dhe peshë kjo gjë, kjo tregon se sistemi është, dakor, strategji ka. Unë mendoj që zoti Rama e nxit konfliktin, po, gjitha këto kërkon të intimit të njerëzve. Të gjitha këto që bën edhe në parlament është strategji e pushtetit që ta nxisë këtë konflikt. Unë jam i bindur për këtë gjë. Ta nxisë këtë konflikt që të merrem të diskutojmë për këto gjëra e tjera me radhë, edhe mos të vëmë pasaj diskutimet reale dhe të thelbi i çështjeve.